Po shikoj, është një temë që flitet çdo ditë, domethënë lidhet me temën tuaj të parë, në fakt. Kështu që po pra, se tema, ke tema parë, gjithë njerëzit për tema të diskutimit. Manush, dëgjoj me... Manush, në çdo kafe ku ka vajza të paktën, kjo temë diskutohet, është tema ditës. Është definitive. Se... Po pse ka qenë kjo gjë? Si janë të rësi kanë përshtypje? Lejë çfarë thonë që flasin për biznese dhe për gjëra të tilla, nuk e diskutoj që flasin për atë pjesë. Po tema ime kryesore është biznesi. Momentalisht ne jemi ndonjë burr me 3 r, po mund të jesh 20 në një. Ja, ata që trasë për mua se burra më se. Atëre si. Ne me ekonomi. Historia jote sikur që ty të ka trashëguar një herë, atë ne tregosa. Ha se kemi disi fish, nuk ndjeka. Po shikoj tani, unë nuk mendoj që si jemi trashëguar ndonjëherë asnjëri nga ne, gjithsesi po më kanë trashëguar. Ëh, më jam ndier shumë keq, po e kam kaluar. Jo po, e si e zbulove një herë? A, mi mas më shfëton asë një gjërë. Po si zbulova, ta din pak. Po si zbulova, shko, njerëzit e mirë, unë me ndoj. Ne jemi edukuar nga nëna tona, a i maskaraj. Pa, pa, unë jam rritur gjithmonë në atë shprejën, burrat janë qënër. Se? Se qeni, ndryshën nga njeriu. Është më besnik se të burri. Nuk ka logik, kurse njeriu ka logik.